Raporti V siguron detaje të reja nga procesi gjyqësor i ekstradimit të Muhamed Aydoğmuz, i akuzuar nga Turqia se është pjesë e organizatës FETÖ drejtuar nga Fethullah Gülen. Seanca decizive e ekstradimit të pedagogut të Universitetit Ankaras, drejtuar nga gjyqtarja e gjykatës Durrës Eda Kaja, është ndjekur nga vetë zëvendës ambasadori Sinan Baş dhe përkthyesi Stefan Vuçani. Si shikohet nga kjo foto e siguruar nga Raporti V, numri 2 i ambasadës turke është në shoqërinë e përkthyesit shqiptar. Në mungesë të ambasadorit Hidayet Bayraktar, i cili ndodhet në Ankara, fillimisht zëvendës ambasadori Sinan Baş ka qëndruar në shkallët e gjykatës së Durrësit për të pritur ardhjen e Muhamed Aydoğmuz, i prangosur në shoqërinë e tre policëve. Prezenca e zëvendës ambasadorit në të proces gjyqësor tregon rëndësinë që i jep shteti turk ekstradimit të Muhamed Aydoğmuz, i cili cilësohet në Ankaraja si antar i grupit terrorist armatosur. Nga ky proces ekstradimi, Ankaraja zyrtare ka preferuar të ketë marrë informacion të dorës së parë në kohë reale nga ambasada turke. Gjyqtarja e gjykatës së Durrësit Eda Kaja pranoi kërkesën e avokatit të Muhamed Aydoğmuz për të zhvilluar seancat e tjera gjyqësore të ekstradimit i lirë me kusht kundrejt një garancie pasurore prej 1000 euro. Ambasada e Turqisë në Tiranë i tha Raporti V të shtunën se dy vendime të dhëna nga gjyqtarët Petraq Curri më 11 tetor dhe Eda Kaja më 13 tetor janë zhgënjyese dhe skandaloze që bëjnë të cënohet siguria kombëtare e Shqipërisë. Pas lirimit me kusht, shtetasi turk Muhamed Aydoğmuz së bashku me familjen kanë kërkuar azil politik. Ky proces ekstradimi, sado rutinor në pamje të parë për gjykatat shqiptare, duket se ka futur një kurs përplasje Tiranën me Ankaran, nëse do t'i referohemi deklaratës së ambasadës turke në Tiranë, ku nënvizonte se Shqipëria dha një shembull të keq në luftën kundër terrorizmit.